Në vazhdimin e javës së kulturës greke, e cila është zhvilluar në fundin e muajit maj, në kujdesin e ambasadës greke në Tiranë dhe të konsulatës së Greqisë në Gjirokastër, ardhasve të qytetit të Gurt ju dha mundësia të ndiqnin dje në mbrëmje dokumentarin Enigma e Keros. Ky dokumentar është prodhim i radio-televizionit publik grek i vitit 2020 dhe ka si temë historinë e një ishulli, të quajtur Keros, i cili sot është i pabanueshëm, por mbart një histori të hershme që fillon në milenumin e 3 para Krishtit në epokën e bronzit. Të pranishmit i përshëndeti konsulli i përgjithshëm i Greqisë në Gjirokastër, zoti Dimitrios Sakharidis. Në dokumentar shfaqen gërmimet që realizojnë në ishullin e Keros nga Fakulteti Britanik e Arkeologjisë të Universitetit Cambridge në bashkëpunim autoritetet arkeologjike të ishullve Kiklades. Në këtë ishull të vogël dhe të pabanuar të kompleksit të ishullve Kiklades, ndjepi një kulturë të rëndësishme kikladike, që lulëzoj nga mijëvjeçari i 3 para Krishtit dhe epokën e bronzit të hershëm, janë zbuluar qindra copës a idhush të sobutuar, të cilat nuk bashkohen ndërmjet tyre. Këti misteri që mbetet akoma i pasqidhur, përpiqet të jap zgjidhje për shumë 10 vjeçar, profesori Colin Renfrew, një nga arkeologët më të shjuar të prohistorisë të gjithë epokave që përkushtoi gjithë veprën e tij në zgjidhjen e kësaj enigme. Profesor Renfrew zbulon se ishulli Keros përbën shenjtërorin e parë detare në planet. Ky dokumentar në paraqet të gjitha gjetjet e rëndësishme dhe dizajnin kompleks arkitektonik në ishullin e vogël Daskalon, që na dëshmon një vetbanim të zhvilluar të epokës së hershme të bronzit, i cili mund të krahasohet me Knoson e Kretës në të njëjtin periudhë. 10 vjeçari 1950, Keros përbënte një nga rastet më të mëdhaja të gërmimeve të paligjshme në rang botëror. Pjesa më e madhe e idhujve të mërmerta të kulturës ikladike të vjedhur përfundua në koleksione personale. 10 vjeçar më vonë u shit një koleksion shumë i pasur me titull Thesari Keros dhe pas ankandeve të shumta, gjetjet më të shumta të koleksionit u vendosën në Muzeun e Artit Ikladik në Athinë. Për shfaqjen e dokumentarit sonte dhe të filmit nesër April Smollett, do të doje të falenderoje veçanërisht Bashkinë Gjirokastër, kryetarin e bashkisë, nën kryetarin e bashkive dhe bashkëpunëtorët e tyre që akoma edhe një herë ashtu si edhe gjatë javës së kulturës greke na mbështetën duke na ofruar këtë ambient të veçantë dhe të bukur të krijimtarisë kulturore, kinoteatrin e qytetit. Shfaqja e dokumentarit në kineman e re të qytetit u ndoq me interes nga publiku, kundër të tjerët ishin të pranishëm deputeti qarkut Vlorë zoti Niko Kuri, kryetari i Këshillit të qarkut Gjirokastër zonja Lindita Rova, si dhe nën kryetarët e bashkive Gjirokastër dhe Dropull, respektivisht zonja Esmeralda Janoro dhe zoti Panajot Defto. Gjithashtu, po sot publiku Gjirokastrit do të ketë mundësinë të ndjekë një tjetër film, i cili mëshiron ruajtjen dhe transformimin e personalitetit të njeriut në kohën e pandemisë.